Kryetari i Komisionit të Edukimit dhe Financave Eduard Shalsi ka pyetur kreun e KLSH-s Arben Shehu për çështjen e akullorëve të kontaminuara në vitin 2021, të cilën ai e përmendi në raportin e një dite më parë. Shalsi ka lexuar në komision disa mesazhe nga qytetarë të shqetësuar për këtë çështje pas deklaratave të kreut të KLSH-s. Kjo deklaratë është kundërshtuar nga ana e kreut të KLSH-s Arben Shehu, i cili tha se rasti është raportuar, ai dhe kallëzim penal, por nuk është raportuar. Konkluzioni që autoriteti shqiptar nuk ka reaguar dhe ka prodhuar pasoja, nëse është e vërtetë, sepse ballafaqimi që ne na lind nga ky moment e tutje është çfarë kanë bërë vendet e tjera kur kanë marrë këtë njoftim. Si kanë operuar? Kur janë bërë njoftimet? Çka ka çaluar në Shqipëri? Dhe ne do na duhet ta ballafaqojmë këtë gjë. Sepse 10 shqiptarë dëgjuan nga viti 2021, gushti 2021-shit, se çfarë pasojash mund të ketë sjell. Madje dëgjuan efektet e lëndës konkrete pra. Jo, un po them që çfarë ju shtyu. Ja për këtë po them pra. Po pse në raportin vjetor të dieshëm, jo më kaq shpytja pra, pse e çmuat të mos ta sillnit verbalisht dhe siç e that 2022-2023 dhe e that dje. Kaq po themi përgjigjen. Pse 2024-ën unë kam të qartë pyetje, a mund të përgjigjem? E kam qartë. Jemi qartë. Tani është trajtuar për shkak të rëndësisë që ka nevoja emergjente e një analize për situatën mes mundjet tumorale. Logjika është e tillë dhe është lidhur dhe me konstatimin që kemi bërë në një moment të më pashëm në lidhje me këtë produkt dhe për t'i dhënë një lloj lidhje logjike efekteve që japin e kemi trajtuar në këtë formë logjike, si rrjedh pra logjike, por nuk ka të bëjë me situatën aktuale. E para, e dyta, nëse ju i referoheni mangësisë tonë që ne nuk e kemi shprehur në këtë moment. Kjo nuk është e drejtë, sepse ne kemi pasqyruar, e kemi transmetuar nëpërmjet në institucion gjithë konstatimin tonë dhe rekomandimet tona, i kemi adresuar dhe mendoj se gjithë secili nga institucionet, jo vetëm që është ndjeni, po duhet merrte masat e duhura. Ndër të tjera, kreu i KLSH-s është shprehur se raporti që është trajtuar si mungesë informacioni është vënë në dispozicion në vitin 2022. Qëllimi është parandalimi sa të jetë mundur. Rasti ka kallëzim penal, por nuk e kemi bërë publik për shkak të vlerësimit tonë. Nga ana tjetër, deputeti i Partisë Demokratike Mziu ka ironizuar Shalzin duke i thënë që të heqë dorë nga sjellja, pasi nuk janë në kafene dhe duket si një adoleshent në telefon.